Shfrytëzojnë në Bruxell komentet mbi planin e sekuencimit të marrëveshjes. Raporti financiar i buxhetit të vitit 2023 ka përplasur verbalisht ministrin e financave Hekuran Murati me deputet të opozitës. Edhe sot Bislim Zyrapi ka vazhduar dëshminë e Hag, ajo është përgjigjur pyetjeve të gjykatës, mbrojtjes e prokurorisë. Nën ditë para fillimit të lojrave olimpike, Parisi 2024, ekipi judos ka marrë rrugë drejt kryeqytetit francez në mundësinë e kupës. Të ndërua shikues, mirë mbrëma. Janë bërë më shumë se 10 muaj nga sulmi i Banskës, por ende nuk ka akt akuzë kundër Milan Radojçiçit, i cili e pati marrë përgjegjësinë për sulmin terrorist. Madje jo vetëm që nuk ka akt akuzë, por liderët e Kosovës vazhdimisht kanë ngritur alarmin për mundësinë që grupe terroriste serbe ta sulmojnë sërish Kosovën. Këto paralajmërime janë konfirmuar sot edhe nga shefi i AKI-s, derisa ka raportuar prapa dyerve të mbyllura në komisionin parlamentar. Milan Radojçiç, kriminali që udhëhoqi sulmin terrorist në Banjsk, po vazhdon të përgatis një grup paramilitar, ka mjetet të mjaftueshme financiare, arme mbështetje nga Beogradi zyrtar dhe në vazhdimsi po diskutojnë e planifikojnë mundësi për sulme të reja në Kosovë. Paralajmërimet e vazhdueshme të liderëve të vendit për mundësinë që grupet terroriste serbe ta sulmojnë veriun e vendit i ka konfirmuar drejtori i Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë, Petri Tajeti, në raportimin e sotëm para deputetëve të komisionit që mbikëqyr këtë institucion. I gjithë raportimi u zhvillua me dyert të mbyllura, por kryetaria e Komisionit për mbikëqyrjen e Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë, Ganimete Musliu, doli para gazetarëve pas mbledhjes. Udhëheci i grupit Milan Radojçiç vazhdon bashkëpunimin e afërt me strukturat e sigurisë së Serbisë, me zyrtar të lartë shtetëror, si dhe është duke mbajtur kontakte me disa grupe, organizata radikale dhe kriminale me shtrirje rajonale. Si pas Musliut, bazuar në të dhënat inteligjente, grupit terroristi udhëhequr nga Milan Radojçiç po kryen ushtrime në rrethinën e Novi Pazarit, Kopaunikut dhe Kralevës. Gjendja e përgjithshme e sigurisë në Kosovë është e qëndrueshme dhe situata në katër komunat në veri po ashtu, por përpjekjet e Serbisë për tensionim të situatës po vazhdojnë. Se fundmi janë rritur aktivitetet hibride që kanë për synim polarizimin e shoqërisë, përhapjen e lajmeve të rreme dhe inskenim të incidenteve. Musliu, anipse nuk pranoj të komentoj deklaratën e djeshme të Ministrit të Punve të Brendshme, Gjilal Sveçla, i cili tha se presidenti sërb Aleksandar Vučić ka qenë drejt për drejti përfshirë në trajnimin e grupit terrorist që kreu sulmi në Banjsë të Zveçanit në shtator të vitit të kaluar, nuk la pa përmendur njësin speciale të policis që janë par duke patrulluar në Ujman, ku këto dit po freskohen Kosovarët. Pësoj që keni malet se policia që pojrun ata në Ujman. Respekt. Nesër është afati i fundit kur Kosova e Serbia duhet i dorëzojnë në Bruxell komentet mbi planin e sekuencimit të zbatimit të marrëveshjes për normalizim të raporteve. Njohës të çështjeve politike vlerësojnë se këto komente nuk do të ndryshojnë fort rrjedhën e dialogut, duke pasur parasysh qasjen e palës serbe. Qeveria e Kosovës pritet që deri nesër t'i dorëzojë në Bruxelles komentet mbi dokumentin e planit të sekuencimit të marrëveshjes për normalizim të marrëdhënieve me Serbinë. Nga qeveria thanë se do t'i përgjigje kërkesës së ndërmjetësve evropian, por se për zbatim të marrëveshjes duhet e njëjta qasje edhe nga pala tjetër. Në vazhdimsi për gjatë vitit të kaluar dhe këti viti, pala jon ka paraqitur propozime konkrete dhe komente për se cilën pik të verzioneve të planit të sekuencimit, duke dëshmuar konstruktivitetin si dhe gatishmërinë e vullnetin për zbatim të marrëveshjeve. Që marrëveshjet të zbatohen në plotni, duhet po e njëjta qasje edhe nga pala tjetër, gjë e cila deri më tash fatkeqësisht ka munguar. Njohës të çështjeve politike vlerësojnë se këto komente nuk do të ndryshojnë fort rrjedhën e dialogut, duke pasur parasysh qasjen e palës serbe.
Nuk pres asgjë nga këto komente, sepse nuk besoj që pala serbe është e gatshme që të ti nështrohet një sekvencimit të zbatimit të marveshës, dhe në ndyja zbeja nuk i ka mekanizmat e imponimit që marveshja të zbatohet, dhe ata që nuk e zbatojnë çfarë masa do të ketë ndaj tyre. Si pas tyre, dialogu nuk do të prodhoj asnjë rezultat konkret nëse nuk shtohet presionin ndaj palës serbe, e cila vazhdimisht ka shkelur marveshjen. Duke parë presioni që duhet të bëhet palës serbe këtë rast, sepse ajo është e cila po eziton çdo gjë, atëre pres që rezultati të jetë zero. Pra në asnjë mënyrë nuk pres do një lëvizje konkrete po serioze në drejtim. Në takimin e fundit në Bruxelles nuk ka pasur ndonjë përparim në zbatimin e marrëveshjes. Ndërkohë, kryeministri Kurti ka folur sot me ambasadorët e vendeve të Kuintit për hapjen e urës së ibrit. Në kuadër të informimit dhe koordinimit me partnerët tanë ndërkombëtar, temë trajtimi në këtë takim ishte gjithashtu rëndësia e bashkërendimit të veprimeve institucionale për hapjen e urës mbi lumin ibër, edhe për vetura në mënyrë që të mundësohet liria e plotë televizjes, e cila i ndihmon qytetarët në të dy anët e urës pa dallim dhe në të njëjtën kohë i shërben zhvillimit të ekonomisë dhe tregut përmes lëvizjes me të lehtë të mallrave dhe të kapitalit, thuhet në njoftimin e qeverisë pas takimit. Është bërë më shumë se një vit nga vendosja masave ndaj Kosovës, por shtetet anëtare të Bashkimit Evropian ende nuk e kanë marrë vendimin përfundimtar për heqjen e sankcioneve, donse Borrell e ka dorëzuar raportin që pritej. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano ritheksoi se shefi diplomacisë evropiane Josep Borrell ka rekomanduar në qershor heqjen e masave dhe se tani diskutimet po vazhdojnë mes vendeve anëtare. Ndonë se fillimisht mendohej se heqja e masave është çështje dite, kjo ka ngecur tek shtetet antare të Bashkimit Evropian, të cilat akoma nuk kanë marrë vendimin përfundimtar. Se është kjo çështje në kompetencë të shteteve antare, këtë konfirmoi edhe Peter Stano, zëdhënës i Bashkimit Evropian. Në një përgjigje me shkrima i përsërit se shefi diplomacisë evropiane ka rekomanduar në qershor heqjen e masave dhe se tani diskutimet po vazhdojnë në mes vendeve antare. Përmbajtja e raportit të Borrellit, si pas Stanos, është konfidenciale dhe nuk do bëhet publike. Si që merret vesh nga burime diplomatike, debati zhvilluar pas dorëzimit të raportit nga ana e Josep Borrell, ka dëshmuar ndasi mes shteteve antare rreth mënyrës si të shkohet drejt heqjes së masave. Ndonë se ka dominuar mendimi se ato duhet të hiqen gradualisht e jo krejtësisht, ka ekzistuar ideja që fillimisht të niset me heqjen e menjëhershme të masave financiare, mirë po dhe për këtë gjë nevojitej pajtimi 27 shteteve antare, të cilat nuk kanë arritur ujdin rrëth tekstit përfundimtar. Një javë pas rekomandimit të Borrell, në kryeqendrën evropiane erdhën liderët e Kosovës dhe Serbisë për një raund të ri të dialogut në nivelin më të lartë politik. Mirë po nuk erdhi deri te takimi i përbashkët me që kryeministri i Kosovës Albin Kurti parashtroi tri parakushte në mënyrë që të angazhohet në normalizim të marrëdhënieve. Pak ditë më pas u zhvillua një takim me krye negociatorve, i cili gjithashtu rezultoi i pasuksesshëm. Sipas ca burimeve evropiane dhe qasja ndaj dialogut, po e vështërson vendimin për masat. Çështja e masave është ende në tavolinë në pritje të një vendimi përfundimtar, i cili natyrisht është gjithashtu i vështirë për t'u marrë në kontekstin e sjelljes së fundit jo konstruktive, në takimin e nivelit të lartë dhe takimin e krye negociatorve, ka thënë një zyrtar evropian në kusht të anonimiteti. Presidentja Osmani ka udhëtuar për në Mbretërinë e Bashkuar, ku do ta përfaqësojë Kosovën në samitin e 4 të Komitetit Politik Evropian. Ajo do t'i bashkohet 46 liderve evropian, institucioneve të BE-s, NATO-s e organizatave të tjera ndërkombëtare me qëllim të adresimit të çështjeve me urgjente për sigurinë dhe mirëqenien e qytetarëve anëkënd
Evropës. Presidentja Osmani do të marë pjesë në dy sesionet plenare të EPOC-s, si dhe në tryezën e rumbullakët të liderve me temë mbrojtja e demokracisë, luftimi i manipulimit të informacionit nga shtetet e huaja. Në kuadër të samitit, presidentja Osmani do të zhvilloj takime me lider të tjerë evropian, si dhe do të marë pjesë në pritjen organizuar nga mbreti Charles III dhe kryeministri Keir Starmer. Raporti financiar i buxhetit të vitit 2023 ka përplasur verbalisht ministrin e financave Hekuran Murati me deputet të opozitës. Gjatë raportimit të tij në Komisionin Parlamentar për Buxhet, nga opozita ngritën kritika për keq menaxhim me ndarjet buxhetore të viteve të fundit, por pretendimet e tyre i mohoi i pari dikasteri të financave Hekuran Murati. Mes kritikash e akuzash u përcol raportimi Ministrit të Financave Hekuran Murati në Komisionin Parlamentar për Buxhet rreth raportit financiar të buxhetit për vitin 2023. Kemi rritje të hyrave nga tatimet direkte, gjithashtu edhe ato indirekte, dhe po ashtu kjo ka mundësuar pastaj që të zbatohet edhe plani sa i përket shpenzimeve e kryesisht tek mbulimi i kostës ligjit të ri të pagave që kishte hyrë në fuqi gjatë vitit 2023. Nga opozita ngritën akuza se një pjesë e buxhetit nuk është shpenzuar për çka është destinuar. Te të ardhurat e korporatave, tu ka pas një rritje si që theksut edhe ju, nga 159 në 184 milion euro, por nëse ishe rritjen e fitimit të bankave, sepse bankat në këtu apo, nëse nuk jemë nga dhe në vëmë, një të pjesa korporatave, nëse është rritjen e fitimit të bankave, i bje që kretë kjo rritje është rezultat i fitimit të bankave. Mirë është të jetë një dhe fakte dhe dëshmi për pretendimet që bëni, për ndryshem besin vetëm të pavërtita. Po së mundëm çdo përgjigje me mashtru opinionin, për që një moment. Unë po të lejoj. Mashtrues ministrin Murati e quajti edhe deputeti i AK-s Pal Lekaj. Mase për besë nuk tolerohet kështu. Besani. Ishte të përgjigjesh në pyetjet e deputetit Voti, pastaj ja kaloj. Po nuk mundet me mashtru kërkan ky. Çdo fjalë veç e çet çeverite më pashme. Ndërsa kritika patën edhe nga opozita. Skandal, nëse hen auditohet dhe le të kërkohet raport, ishte tili deputet, që ka udhëtu jashtë vendit, po e marrë, po e filloj prej deputetëve, për punën që e ka po, asë raporte, asë në kuvend, edhe asë kënë nuk dërgohen për gjitha ato vizita zyrtare cilat ma shumë shkojnë për meditje. Pavarësisht kritikave të ngritura, Ministri Murati lavdroi punën e ekzekutivit, derisa tha se ka pasur rritje të investimeve kapitale e rënje të borgjit publik. Ndërkohë në Komisionin Hetimor Parlamentar lidhur me nivelin e menaxhimit të marrëdhënies së punës të anëtarëve të shërbimit të jashtëm dhe zyrtarëve të Ministrisë së Jashtme, u shqyrtua hartimi i listës së dëshmitarëve për intervistim në komision. Deputet nga pozit e opozit, as të mërkure nuk arretën të kenje ujdi rrëth listës e dëshmitareve për intervistim në procesin e hetimit lidhur me nivelin e menaxhimit të marrëdhënies së punës se antarve të shërbimit të jashtëm dhe zyrtarve të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës. Nuk është ka thëmë vune, kjo është ka thute. Deputetet nga pozita kërkuan që në listë përfshihen zyrtarën gjatë periudhës së kaluar. Nuk mundet me pasë listë për me përmbyllë punën në këti komisioni e mos me përmbajt Enver Hoxha në këtu. Po propozoj është që me qenë se ka emra në qëtë listën tonë që janë të dyja listat e tjera, po vazhdojmë prej 14 e tutje le ta merë përsi për administrata emra që mungojnë me i përfshi shto dhe që kjo është liste. Çështja e kohës nuk mundesh me shkëput, sepse këta e kam pas një pikë nisje të cilat e ka prodhu një pasoj. Na duhet me kuptu gjatë rrugës ku kanë qenë defektet pra ti procesin, një që me kuptu ma qartë edhe procesin që pëzojnë me jetu. Kurse deputetet nga opozita thanë se hetimi duhet të zhvillohet si pas periudës për të cilën është themeluar ky komision hetimor. Deri sa ka një dokument që është miratu në kuvend, edhe ky komision është miratu në kuvend, çdo dalje nga kjo thjesht është tendencë në u pengu.
kërkush nuk është kundër me ardhë Enver Hoxhaj, po nuk mundesh ti me thirr Enver Hoxhën para Donika Gërvallës, e cila i ka shkarku diplomatët e karrierës. Se cili që ka me foli, që ka me ftu, edhe Enver Hoxhën, edhe kush ki vitin 2018, fitim së Sadikun, e të gjithë. Jo, na vetë, me shkel ata pëse qa këmi putu në seancë. Kemi votu një komision hetimor për vitit 2023. Nuk mundem tash me dalë 2019-ën e mas 2019-ës me atë ta 2021-ës. Nuk kanë rregull. Komisioni përfundoi mbledhjen duke mos pasur ndonjë vendimarrje rreth listës së dëshmitarëve për intervistim. Agjencia Katastrale e Kosovës, Ministri i Mjedisit Libor Naliu dhe kryetarët e komunave të Kosovës nënshkruan një memorandum bashkëpunimi i cili synon regjistrimin e afërsisht 70.000 objekteve që shtrihen në një sipërfaqe prej 113.000 hektarësh, të cilat më parë nuk kanë qenë të regjistruara në kadastër. Projekti i rindërtimit të kadastrës bëri bashkë në një takim kryetare të komunave me Ministrin e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor Libor Naliu dhe drejtuesin e Agjencisë Kadastrale Avni Ahmeti. Aty u tha se përmes këtij projekti do të matën të gjitha objektet pa leje në vend, derisa u tha se do të jenë diku rreth 70.000 ndërtesa në gjithë vendin, duke përfshirë edhe ato kolektive të cilat do të matën. Matja këtyre ndërtesave automatikisht do ta heqë një përgjegjësi të madhe tek qytetarët, të cilët aplikojnë për legalizim, për me pas nevojë me bo procedurën e njëjtë. Atëherë të thjeshtojmë sa më tepër mundësitë dhe për këto procedura të rrisin mundësitë për qytetarët në fushën e legalizimit. Projekti përfshin një sipërfaqe rreth 113.000 hektar, derisa u tha se janë rreth 258.000 parcela që do të trajtohen. Projekti rindërtimit do të mundësojë rindërtimin e njësive katastrale, motin e objekteve, motin e ndërtesave, motin e parcelave, trajtimin ose zyrtarizimin e transakcioneve formale. Pas kësaj u bë edhe nënshkrimi i memorandumit me kryetar e përfaqësues të komunave. Nga kryetarët e komunave që morën pjesë folën për zbatimin e këtij projekti në komunat e tyre. Ato zona katastrale që janë përfshirë në komunën e Voshtrisë do të përfitojnë shumë qytetarët, sepse do t'ju ikun të gjitha shpenzimeve, do me thonë për me trashigu pronën, për me përkthy pronën, procedurave gjysore, të noterve tjera. Këtë rast komuna Vilisit i ka tri zona, e cilat do të trajtohet në mënyrë të veçan duke bazuar në ligjit në fuqi. Që ky projekt të ketë sukses, aty u bë thirrje për bashkëpunim. Edhe sot Bislim Zyrapi e ka vazhduar dëshmin e tij në Hagë. Ajo është përgjigjur pyetjeve të gjykatës, mbrojtjes e prokurorisë lidhur me periudhën e luftës dhe detaje rreth UÇK-s. Ish shefi i shtabit të UÇK-s Zyrapi pritet të dëshmojë edhe nesër. Bislim Zyrapi, ish shefi i shtabit të UÇK-s, edhe sot ka vazhduar dëshmin në Hagë. Nga trupi gjykuos u pyet për librin e Jakub Krasniqit, ku thuhet se kanë ekzistuar disa drejtori gjatë verës së 98-s në UÇK, derisa dëshmitari ka thënë se në libra është egzageruar dhe se ai nuk do të flasë sipas librave. Tutje, Zyrapi u pyet nga gjykata për komunikatën 53. Masat në të shkuese të formave të ndryshme për ndërmere edhe kundër elementeve kolaboracionistë të cilët po vazhdojnë të kryen shërbime pushtetit okupator. E pat këta? Se cilat ishin këto masat ndëshkuese të cilat përmendën në këtë dokument? Jo, që se komunikatën se di cilat ka qenë në atë periudhë dhe këto masat që janë, ma nuk e di. Pyetje për Zyrapin në seancën e sotme, kishte edhe Luka Mishetiq, avokati Hashim Thaçit. Faktikisht, në terma praktik, a zem syla, a mund të zëvënson të komandan të remin? Si në cilë në aspekt zëvënson të? Se të ne kuptimi zëvënsim ka dy. Zyrapi po ashtu përgjigj në pyetjet e mbrojtjes së Krasniqit, Veselit dhe të prokurorisë. Mbrojtja e Krasniqit u fokusua në disa vendime lidhur me ushtarët që përdornin maska, emrimet në UÇK, derisa dëshmitari pohoi se UÇK-ja nuk ka funksionuar si pas regulloreve tradicionale ushtarake. Dëshmitari Zyrapi tha se librat që i kishte lexuar dhe parë për luftën e UÇK-s ishin të egzageruara dhe nuk e tregonin realitetin.
Zyrapi pritet që edhe nesër të vazhdoj dhe përfundoj dëshmin e tij në gjykimin ndaj ish krerëve të UÇK-s. Është publikuar raporti Tjetrit që nuk ekziston, i cili analizon përmbajtjen e publikuar në fushën e drejtësisë tranzicionale për gjatë vitit 2023 në Kosovë. Gazetari dhe autori i raportit Kreshnik Gashi ka thënë se në këtë raport ka gjetje të shumta sa i përket mungesës së të dhënave të punës së institucioneve në raport me luftën e fundit në Kosovë. Institucionet e Kosovës nuk e kanë ende një listë të konfirmuar të viktimave në luftën e fundit në Kosovë. Ka pak memoriale në vend që tregojnë për luftën e fundit në Kosovë, e shumica prej tyre janë një etnike dhe paraqesin vetëm viktimat e një etnie. Kështu u tha gjatë prezantimit të raportit Tjetri që nuk ekziston, i publikuar nga Rrjeti Ballkanik i Gazetarisë Hulumtuese Bern Kosova, ku mori pjesë edhe ministra e Drejtësisë Albulena Haxhiu. Ajo tha se Kosova nuk ka pasur asnjëherë një dokumentim institucional sa i përket luftës në Kosovë, andaj shton se për krimet e luftës ka vetëm raporte që flasin për viktima, por jo edhe shifra. Duke pasur parasysh që është jashtëzakonisht e rëndësishme që të kemi të dhëna të sakta në raport me krimet që kanë ndodhur në periudhën e luftës, shumë vonë, por megjithatë, pas më shumë se dy dekadave prej përfundimit të luftës, ne kemi themeluar me ligj, jo me një vendim që çfarë do ministri që mund të vije pas nesh mund ta shfuqizojë atë, por me ligj kemi themeluar institutin që do të ketë në përgjithësi që të dokumentojë dhe të hulumtojë të gjitha krimet që kanë ndodhur gjatë periudhës së luftës. Gazetari dhe autori i raportit, Kreshnik Gashi, ka thënë se në këtë raport ka gjetje të shumta sa i përket mungesës së të dhënave të punës së institucioneve në raport me luftën e fundit në Kosovë. Institucionet e Kosovës nuk kanë hapësira të dedikume mbrenda faqeve të tyre në cilat flasin për drejtësinë tranzicionale, në të cilat ofrojnë informacione të plota për të dhënat për luftën në Kosovë. Institucionet, për fat keq, nuk kanë ende një listë me të konfirmuar të viktimave. Të dhënat e prezantuara u tha se do të kontribuojnë edhe në dokumentimin e krimeve të luftës. Është bërë sistemimi gjitha rasteve që jenë paraqit në prokurim speciale si prokurim kompetente, dhe tani kemi një situatë shumë të qartë sa i përket identimit dhe ky evidentim sot ekziston në prokurim speciale, por që nuk është publik për arsye të hetimeve. Shumë onestoli ma. Nëse flasim për të paqeturit, flasim për 1600 veta, nuk flasim për kaq shqiptar dhe për kaq serb apo të vrarë. Këto janë njerëz, mos i ndajmë në etni. Do dhënë dhënat e paraqitura deshta më thonë që jemi kontribut i vyer edhe për institutin për krimet e kryer gjatë luftës. Nga ky panel është kërkuar edhe publikimi i arkivit të Umnikut dhe Ulikësit, sepse sipas tyre publiku i Kosovës ka të drejtë të ketë këto materiale dhe të kuptojë se çka ka ndodhur. Në 26 vjetorin e rënjes luftëtarëve të UÇK-s në Bjeshkën Rasa e Zogut, në Unik është organizuar akademi përkujtimore. Me këtë rast u dha ideja që në vendin e rënjes së tyre të ngrihet pllak përkujtimore. Në 26 vjetorin e rënjes së luftëtarëve të UÇK-s në Bjeshkën Rasa e Zogut, luftëtarët e lirisë nga Peja, Istogu dhe Skënderaj, në Unik është organizuar akademi përkujtimore. Nga prita e organizuar e forcave serbe në Bjeshkët e Unikut në mëngjesin e hershëm të 17 korrikut 1998, gjatë kthimit me armatim ranë rreth 40 ushtarë të UÇK-s, ku vetëm 11 prej tyre janë identifikuar, ndërsa mbetën të plagosur mbi 200 të tjerë. Gjithçka shkoi mbarë si pas planit deri në mesnatë, kur grupi i ranë pritej tek Rasa e Zogut orën 2 pas mesnatë. Në luftime mbetën të vrarë rreth 40 ushtarë të UÇK-s, e qindrat e plagosur, me që kolona ishte shumë e madhe, afro 1000 veta, një pjesë e marrin drejtimin e Koshorës, ndërsa pjesa tjetër kalojnë nga Mërçaj në drejtim të Rasës së Zogut. Në orën 2 të natës, mbrinjë të proj madhë, i cili për fat të keq, kishte qenë i minuar dhe në dy anët i përforcuar nga forcat serbe. Në të marrë lajmin se një numër i madh i ushtarëve të UÇK-s janë plagosur, unë si udhëhesi i spitalit ushtarak në Unik, ka mobilizuar ekipin time mjekësore dhe gjatë 3-4 ditëve në vazhdim kemi arritur të ofrojmë ndihmë mjekësore 38 ushtarëve të plagosur në këtë depërtim. Asnjë i plagosur
nuk ka vdekur në spitalin tonë. Me këtë rast, kryetari i Unikut Rushdi Shehu për familjarët e dëshmorëve në shenjë respekti e nderimi ndau mirënjohje, ndërkaq u dha ideja që në vend rënjen e tyre të ngrihet pllak përkujtimore. Nën ditë para fillimit të lojrave olimpike Paris 2024, ekipi judos ka marrë rrugë drejt kryeqytetit francez. Te udhëhequr nga kryemjeshtri Driton Kuka, 5 judist janë pjesë e ekipit olimpik që do të përfaqësojnë Kosovën në olimpiadën që mbahet në Paris. Po e marrin rrugën për një tjetër mision. Sa herë flitet për medaljet olimpike, presioni dhe pritjet janë kryesisht ata. Të udhëhequr nga kryemjeshtri botëror i judës Driton Kuka dhe ish kampionja olimpike Majlinda Kelmendi, ekipi i judës të mërkurën është nisur në Paris. 9 ditë para fillimit të lojrave olimpike, ekipi i judës do të ketë kohë akomodimi dhe përshtatje me klimën atje, në mënyrë që të përgatitet sa më mirë për sfida që i presin. Dy kampionet olimpike, Distria Krasniqi e Nora Gjakova, ishin të shoqëruara edhe nga debutuesja Laura Fazliu, si kurse edhe Akil Gjakova e Loriana Kuka. E para që do të garojnë në Paris është Distria Krasniqi, e cila në kategorinë 52 kg, do të paracitet me 28 korrik për të vazhduar pastaj me Noren, Akilin, Lauren e Loriana. RTK do të ketë ekskluzivitetin e transmitimit të lojrave olimpike Parisi 2024, të cilat fillojnë me 26 korrik dhe mbyllen me 11 kusht të këtij viti. RTK sot ka pasur në vizit delegacionin e Komitetit Olimpik të Kosovës të udhëhequr nga presidenti Smet Krasniqi. Ata u pritën në ambient të transmituesit publik nga ushtruesja e detyrës së drejtorit të RTK-s Zana Spahiu, e shoqëruar nga drejtori i televizionit Rilin Gërvala dhe stafi editorial. Në prag të lojrave olimpike në Paris, radio-televizionin e Kosovës e ka vizituar një pjesë e ekspeditës nga Komiteti Olimpik i Kosovës. Ushtruesja e detyrës së drejtoreshës së përgjithshme të RTK Zana Spahiu e shoqëruar nga drejtori i televizionit Rilind Gërvalla, kryeredaktorja Leonora Bërbatovci dhe drejtues të programit të sportit e pritën delegacionin e shtëpisë olimpike kosovare. Presidenti i Komitetit Olimpik të Kosovës Ismet Krasniqi, shoqëruar nga sekretari i përgjithshëm Besim Aliti, nënkryetari Milaim Kelmendi dhe notarja Hana Beiqi e kanë falendëruar RTK-n për transmetimin e lojrave olimpike duke e vazhduar traditën mbi dy dekadëshe. Në anën tjetër, Zonja Spahiu në emër të radio-televizionit të Kosovës ka thënë se ky projekt është trajtuar me prioritet dhe një rëndësie të veçantë, prandaj komentimi nga vendi ngjarjes në lojrat olimpike do të jetë risi në tregun medial kosovar. Bashkëpunimin mes radio-televizionit të Kosovës dhe Komitetit Olimpik të Kosovës e kanë vlerësuar të dyja palët nga i cili proces benefitet do të jenë në shërbim të promovimit të lëvizjes olimpike dhe sportistëve tanë duke plotësuar një mision të përbashkët të këtyre dy institucioneve. Derisa ekipi olimpik ditë më parë pranoi flamurin e shtetit nga presidentja Vjosa Osmani, tashmë në ambientet e radio-televizionit të Kosovës, të njëjtit në shenjë simbolike kanë pranuar edhe flamurin që i përket transmetuesit zyrtar të lojrave olimpike në Kosovë, radio-televizionit të Kosovës. Presidenti amerikan Joe Biden ka bërë thirrje për ndalimin e armës së përdorur për ta qelluar Trumpin. Joe Biden ka rinovuar thirrjen ndaj Kongresit për të ndaluar pushkët e sulmit, duke përfshirë modelin që u përdor në atentatin e dështuar ndaj Donald Trumpit. Një pushk AR-15 u përdor në të shtënat ndaj Trumpit, ky model që në Amerikë ka vrarë shumë të tjerë përfshirë fëmijë. Është koha për t'i bërë të jashtëligjshme, ka thënë Biden në një konvent në Las Vegas. Kërkesa e tij erdhi pasi ai u kthye fushatës për herë të parë që nga sulmi. Për disa ditë pas të shtënave, fushata e Bidenit ishte në pauzë, sulmet verbale ishin dalur
Reklamat televizive u tërhasën dhe një mesazh uniteti u përcua nga shumë demokrat tërshuar. Por duke folur të martën, Biden vazhdoi të kritikonte ashpër Trumpin gjatë fjalimit në konventën e shoqatës kombëtare për përparimin e njerëzve me ngjyrë. Të drejtat e armëve janë një çështje për të cilën Biden ka bërë shpesh fushat. Në vitin 1994, ai luajti një rol të rëndësishëm në miratimin e një ndalimi për armët e sulmit, i cili skadoi në vitin 2004. Ai u referua pikërisht atij legjislacioni gjatë fjalimit të tij, duke thënë e kam bërë më parë dhe do ta bëj përsëri. Në vitin 2022, gjatë mandatit të tij të parë si president, Biden nënshkroi në ligj legjislacionin më të rëndësishëm të sigurisë së armëve në më shumë se dy dekada, i cili përfshinte kontrole të zgjeruara të sfondit për blerësit e armëve dhe mbrojtje të tjera. Kaq për këtë edicion qendror, ju faleminderit për vëmendje dhe miru pafshim.